Atëherë, kanë ardhur fansat, kanë thënë që Egli pas ka patur një fëmijë me Olsin. Pasi 2 vite më parë, Egli ka bërë një tatuazh atë flokun e borës dhe ka shkruajtur: "Ky ishte vendi ku ti mbroheshe, flije dhe ku pushove në paqe. Vendosa të të mbaj këtu për gjithmonë, të mbaj këtë vend mbushur me ty, njësoj si zemrën time. Till we meet each other again, Snow, mami të do." Edhe tani njerëzit kanë thënë, jo po Egli, shiko se pas ka patur një fëmijë. Ka tentuar të ketë një fëmijë. Mund të ketë tentuar të ketë fëmijë, po Snow, është emër qeni. Jo Snow për kthim shqip. Se unë kam si Bora për atë punë. Jo Snow për kthim shqip. Snow, si emër amerikan, është emër qeni. Pra dhe kjo si Roza Lati, thua ti, bën qenë tatuazh. Shiko, ka njerëz që lidhen shumë shpejt. Shumë, po pra dhe thonë hajde te mami, kam parë, unë kam parë goca të reja, marrin mace, marrin qenë, thonë hajde te mami. Po po e regala mami mbaj aty. Qa problemi ke ti, Greta, me këtë? Unë macës time hajde te mami jote i kam thënë. Po hiko goce tash me këtë ma. Bëj kalama dhe ti e thuaj hajde te mami. Flasim për kafshët, kafshët. Po kafshët, pra kafshët se lat nam, o zoti madh, o zot. Shiko se bëra, unë jam rritur në fshat dhe kemi dashur shumë kafshët, lloj-lloj kafshësh kam pasur unë, lop, gomar, dele, dhi. Po s'janë njësoj si qenie mace. Qenë mace. Mace ti doja shumë, i mbaja afër, flija me to, pa tjetër. Po kaq pra, mace është mace, s'do mbajtur afër se kapte minjt në fshat, ju i mbani 13 mace të prezantosh miun. Mace tuaja, po nuk është ky roli i maces tani. Jo, se kam kështu ta të Mos i llastoni, mos i llastoni. Më llaston ai, më llastonte se tani. Mos i llastoni. Mirë pra, ka qenë qeni Eglit, nuk ka qenë Nuk ka qenë fëmija, dhe madje në këtë postim ka patur edhe komentin e Eglit, pra të familjarëve të Eglit, sepse Egli s'ka rrjete sociale momentalisht, ku është shprehur lat nam që i keni këto. Po s'ka faj, ça do thotë? S'ka faj. Edhe nuk më duket të drejtë të hapin thashetheme të tilla. Megjithëse tuaj ti, tema ishte delikate, ishte situata e nxehtë akoma, edhe pse jo mos t'i hedhim benzin zjarrit. Si në Shqipëri, më si Bora, çdo gjë ndodh.